përmirësohen aty ku ka varfëri dhe aty ku korrupsioni dhe pastrimi i parave janë ngritur në sistem. Dhe në këtë rast është pikërisht rasti i Shqipërisë. Unë kam këtu të dhënat e fundit zyrtare nga zyra e prokurimeve publike këtu në Shqipëri dhe në 9613 procedura prokurimi publik që qeveria shqiptare ka kryer, pothuajse 30% e tyre, 3318 janë me prokurim të drejtë për drejtë me negocim pa shpallje. Kontrata që jepen drejtë për drejtë një personit vetëm të lidhur me qeverinë. Dhe ashtu si thuaj në strategjinë e zgjerimit, prokurimet publike që shkojnë te klientë të caktuar të qeverive në vendet e Ballkanit Perëndimor janë një nga elementët kryesor të korrupsionit qeveritar. Dhe pikërisht për këtë arsye dje theksova që nëse ka një fushë që opozita dhe majoranca mund të ulen bashkë për të hartuar një strategji të përbashkët për integrimin evropian, kjo është dhe lufta ndaj korrupsionit. Unë këtu kam raporte pa fund ndërkombëtare që përmendin korrupsionin si problemin kryesor. Bizneset shqiptare, thot Transparency International, në sektorin privat, 90% e tyre kanë paguar njëherë në gjatë vitit të fundit pagesa korrupsioni në një zyrë ose në një zyrë tjetër shtetërore. Sistemi i shëndetësisë, thot raporti Freedom House-it, është një nga sistemet dhe sektorit ku ka korrupsionin më të lartë, ku qytetarët shqiptarë përballen çdo ditë me pagesa në dorë. Ndërkohë që nga ana tjetër, në progres raportin e fundit që është hartuar për Shqipërinë, korrupsioni konsiderohet si një nga fushat ku qeveria ka nevojë për të bërë përpjekje më të larta, duke pasur parasysh rezultatet e gjithë këtyre raporteve të tjera ndërkombëtare që unë përmenda. Dhe për ta përmbyllur për korrupsionin, korrupsioni elektoral, ashtu si çdo raport i fundit ose brej Odirit, është një nga format më të shumtuara të korrupsionit që në të gjitha vendet e Ballkanit në Shqipëri është duke u zhvilluar dhe evoluar çdo ditë e më shumë. Ndërkohë që korrupsioni nuk e përballin vetëm me korrupsionin nuk përballin vetëm bizneset. Sipas barometrit të Ballkanit, edhe qytetarët e thjeshtë, shtëpiakët, sa herë që kanë një kontakt me një zyrë shteti, përballen me korrupsion, përballen me administratë publike që i kërkon atyre pagesa në dorë. I përmend gjitha këto fakte për të treguar që jo vetëm varfëria ndikon në korrupsion, por korrupsioni i ngritur në sistem është një vullnet politik i cili këto 5-6 vitet e fundit është duke u rritur gjithmonë më shumë dhe është duke u fatkeqësisht përmirësuar gjithmonë më shumë, duke lënë mangësi edhe për të parë rezultate konkrete në luftën ndaj korrupsionit. Ndërkohë që në lidhje me pastrimin e parave, opozita ka ngritur vitin e fundit shqetësimin që pastrimi i parave është duke ndodhur në një masë shumë të madhe në ekonomi dhe kjo duke u bazuar në disa element kryesor. Qyteti i Tiranës, që ka pothuajse 1/3 e popullsisë, gjatë dy viteve të fundit ka parë një rritje me rreth 60% e lejeve të ndërtimit. Fatkeqësisht kjo nuk është shoqëruar me një rritje të kreditimit nga sektori bankar. Dhe ashtu siç përmendet në raportin e fundit të Bankës së Shqipërisë, këto para jam duke përdorur 3 minutat e mia zoti Balla. Këto para nuk vijnë nga këto do ta përfundoj. Këto para nuk vijnë nga sektori bankar, por vijnë nga burime të tjera jo zyrtare nga ekonomia informale. Dhe fakti që Shqipëria është duke përdorur është duke u bërë një vend që gjithmonë më shumë është e përfshirë në pastrimin e parave, raportohet edhe në raportin e Bazelit, në indeksin e fundit raportit Bazelit, ku Shqipëria është një nga 10 vendet me rrezikshmëri më të lartë për pastrimin e parave, por njëkohësisht dhe në raportin e departamentit të lartë të shtetit, ku rritja e trafikimit të drogës, kanabisit, ka sjellë në një ekonomi të zezë informale, e cila ka pasur një dhe një rezultat vetëm pastrimin e parave. Të gjitha këto janë fakte. Mua nuk më vjen as pak mirë që i përmend këto, por gjitha këto janë fakte që e bëjnë opozitën të qetësohet, që po hapja e negociatave mund të shërbejë edhe për të rritur monitorimin dhe mbikëqyrjen për gjithë këto elementë që unë përmenda sot. Faleminderit. Faleminderit zonë Tabak.